Mira dhe armis rikthehemi në bllokun e radhës, do ta kemi një lidhje direkte dhe do të flasim për kampionatin më të madh të sporteve, kampionatin botëror, i cili kësaj here po mahet në 3 shtete nga kampionati botëror. Kena me fol me një super trener i cili jeton në Amerikë dhe është i përcjell ndeshjet, edhe normal me një super koleg të emën Arlen Sadikun, i cili dje ka arrit me taku personalisht të madhin Lionel Messi, madje edhe me marrë në shkrimin e tij. Lionel Messi dje ka nënshu një dres, ku është edhe flamuri i Kosovës, detajet e sjell Arlen Sadiku, por për çështjet e kampionatit do të flasim edhe me mikun tim Esad Morina, i cili është një trajner i jashtëzakonshëm atje në Amerikë, por çysh shkon kampionati botëror, këtë na tregon vetë Esadi. Përshëndetje Esad, kënaqësi që je në Kosova Today dhe faleminderit për kohën. Përshëndetje Kran. Esad, po hina direkt në temë, njërë si njëri i cili i ka përcjell disa kampionate botërore, mu më kujton të paktën këto 2 të fundit prej Moskës edhe pastaj prej Rusisë edhe pastaj Katarit. A më nësh fillimisht me na tregu, me na bëni dallim të paktën prej kampionatit fundit edhe ky kampionati në Amerikë? Çka i dallon Katarin edhe Amerikën para se me hitë analiza e lojëve? Dallimi më i madh është shtrihet në ky kampionat, shtrihet në 3 shtete ndryshme, një kontinent shumë të madh, ku kampionati në Katar me një farë mënyre është sikur të mbahet në Kosovë. Vendi është shumë më i vogël, më thjesht, më lehtë është me shku prej lojës në lojë. Ke mujtë me përcjell deri 4 loja në stadion në Katar, kur në Amerikë më shumë se 2 është tepër vështirë, edhe 2 është tepër vështirë me përcjell. Kështu që ka gjeografikisht, definitivisht ka një dallim shumë të madh. Sa i përket çmimit të biletave, ti si qytetar amerikan, e ke pas më atlet me gjetë bileta, me menaxhu komplet me çmim dhe me shpenzime, kampionatin e kaluam në Katar apo këtë kampionat në cilin aktualisht je prezent duke marrë parasysh se edhe jeton në Amerikë? Biletat për çmimin amerikan janë pak, edhe për qytetarët amerikanë janë pak shtrejt. Gjenden lehtë, nuk është diçka që nuk mund të gjendet, por me një çmim pak maramendës. Dikon muj me thonë në krahasim me Katar apo me Rusi, muj me thonë dikon 10 herë më shtrejt. Dallimi më i madh që mendoj do të nuk e kalon. Dallimi në mes çmimeve në Rusi edhe në Katar dhe në Amerikë është 10 herë më shtrejt në Amerikë? Pako. Wow. Do të ka një dallim shumë të madh, po muj me thonë për qytetarët e Amerikës dhe kjo ndodh si pasojë se FIFA për herë të parë e ka legalizuar në fakt stërshitjen e bileta. Pra nëse te ke bleni bilet në të kaluarën, këtë informacion e kam nga kolegu që do të kyçet tash Arlen Sadiku. Pra nëse je posedues, pronari një bilete, ti mund ta rishisësh të njëjtën bilet, por jo në rrugë ilegale, por në rrugë legale përmes faqes së FIFA-s. Ky ndryshim ka bërë që çmimet e biletave me u rrit në formë marramendse atje në Amerikë. A jam i saktë Esad, a është kjo informacioni i saktë? Po, informacioni është i saktë. E marr shembull nëse ke bler një bilet në të kaluara, ke mujt me shit në StubHub apo platforma ndryshme të biletave, dhe ke mujt pa më parasysh se sa ke pagu biletën, ke mujt parat e tua me nxjerr, po edhe një fitim deri dikon ke mujt me nxjerr, ku për momentin FIFA ka eliminu platformën e tretë. Çmimet janë shumë më të larta që për dikon me shit një bilet të tillë është shumë më vështirë. Kështu që njerëzit nuk do ta pagujnë 2-3 herë më shumë prej biletës normale. Marr shembull, shumica e lojave në kategorinë 1 ka qenë dikon $2,845, edhe ti për me rishit atë bilet, domethënë është një çmim shumë maramendës, se çmimi bazë është maramendës. Interesant ky ndryshim, edhe interesant përderisa dikur luftonin për tregun e zi, një farë forme tash pas kanë gjetë një mundësi me legalizu dhe tregun e zi. Mirë, i ke pa disa ndeshje Esad, a më nësh me më tregun cila ndeshje e kam prezent edhe cila është kombëtarja që të ka bu për shtypje? Ishja në hapjen e lojës Meksik-Afrika Jugut, gjithashtu hapjen Amerika kundër Paraguajit. Mexico City është një qytet unik, kam qenë atje edhe më herët.
Kultura meksikane është një kulturë unike kur vjen puna te futbollit. E tërë qyteti, e tërë vendi i ke të veshur me dresa, me flamura, janë duke përkrahur kombëtarën e tyre maksimalisht, po kjo nuk është të ndodhur vetëm në vendin e tyre, pa më parasysh se ku luan Meksika nëpër botë, gjithmonë fanzat e Meksikës janë fanza unik, muj me thonë, të kombëtarës së vet. Loja tjera që kom përcjell gjithashtu Anglia, Kroacia, në Dallas, edhe Zvicra kundër Bosnjës. Edhe sa të kena me pas rastin edhe në talë më besoj me pas si lidhje direkte, po deri për qitë fazë, sepse kena dhe ashtu kohën pak shkurt sot, cili mendon se është pretendenti kryesor, ose cilat janë pretendentet kryesore si pas teje? Me çka ke pa deri në këtë moment? Akoma është herë për të treguar se ku jemi, se gjithashtu, si shtam edhe më herët, lojat janë të shtrim në tërë kontinentin. Po sa të kalojnë në grupe në round 32-in, çerek finale, gjysmë dhe finale, ku lëvizja e ekipeve është më e madhe dhe lëvizja moti ndryshon për qyteti qytet, temperatura ndryshon për qyteti qytet, performancat do ndryshojnë në ekipe. Një ekip që mendon që ka qenë perfekt në çerek finale, mund ndryshoj në gjysmë finale, shka ku terenit, shka ku motit, shka ku lëvizjes prej qytetit në qytet. Këto që është shumë vështirë me pas një pasqyre pak a shumë se çka do ndodhë. Por ekipet që deri tash kanë treguar futboll të mirë kuptohet, Spanja, Gjermania, mendoj që i brazilian do të jenë në mix, Holanda tregoi lojë të mirë lojën e kalume, Anglia filloi një ashtë të mirë, kombëtari i Amerikës ka filluar në një performancë perfekte, kështu që besoj që ka me pasën befasi gjatë këtij udhëtimi. Edhe mos ta harrojmë Argentinën, që është në miksin më të madh edhe një ndër favoritet kryesor. Edhe mos ta harrojna kur janë të Argentina Mesin që e ka qitë në depresion Ronaldo, deri tash ka arrit me shënu 5 golla përderisa Ronaldo nuk ka shënu asnjë goll. Kjo është e vërteta për momentet. Me sotin kena me pas mundësinë u taku prap në transmetimet tona, e kena me fol kryesisht për futboll, veçanërisht për futbollin ose kampionatin botror që po zhvillohet aktualisht. E sa këto është momenti, mundo, faleminderit shumë dhe do të shihemi prap javët në vazhdim. Faleminderit, Kran. Përshëndetje. Faleminderit shumë për Esadin dhe me njëherë në këtë linje kemi po nga Amerika kësaj here kolegun tim Arlen Sadikun, i cili dje meq e ka marrë në nënshkrimin e Lionel Mesit. Detajet na i tregon vetë Arlen. Arlen, përshëndetje, kënaqësimet pas Kosova Today edhe e kishte thyt një rekord kështu në kuptimin figurativ, po them, i kishte godit rekordet dje. Tregon ama konkretisht çu shke takimi edhe sa ke vështirë me arrit me marrë në nënshkrimin e Mesit. Përshëndes, Kran, jam në Houston, rreth 5 orë nga Dallasi ku zhvilluan ndeshja mes Argentinës dhe Austrisë. Në këtë stadion do të luajë Cristiano Ronaldo sot kundër Uzbekistanit. Po kemi të e Portugalisë kanë ardhur këto herët në stadion dhe po presin ndeshje që do të fillojnë nga ora 12 me orën lokale në Houston, ndërsa në orën 19 në orën lokale në Kosovë. Takimi me Mesin ishte goxha i vështirë, sepse u desh të prisnim më tepër se 2 orë gjys për të dalë nga stadiumi, dhe jo vetëm ne që pritëm, por Mesin e pritën edhe bashkëlojtarët e vet të Argentinës. Edhe bashkëlojtarët e pritën për mi dhonë në nënshkrime? Jo, bashkëlojtarët e tij e pritën në autobus, sepse një orë pas përfundimit të ndeshjes dolën nga stadiumi lojtarët e Argentinës dhe u futën në autobus, dërsa i vetmi që mbeti brenda stadiumit ishte Leo Messi. A thu, që tu kesh të pyet, a thu pse ka dali fundit? Me media. Po. Pikërisht ajo ke pyetja, pra, a thua pse ka dali fundit Messi? Dhe kur doli Messi i fundit, ishte i vetëm i rrethuar me një 20 bodyguarda dhe me zyrtar të Federatës së Futbollit të Argentinës. Sigurisht që ka qenë momenti më i mirë në karrierë, ndoshta më i miri pas atij, pas shpalljes kampion bote në Katar,
por të bëhesh golashnuesi më i mirë në histori të kampionateve botërore me të vërtet ishte emocion dhe të emocionuar Mesin nuk e kam parë kur në jetë në atë formë. Nëse e ke shikuar me vëmendje mënyrën se si e ekzekuton penalltin, te penalltia e humbur në pjesën e parë dhe mënyra se si e vendos topin te pika e bardhë dhe ju desh gati 1 minutë për ta vendosur dhe në një moment e godet me këmbë derisa po e vendos topin me duar në pikën e bardhë. Shije i qartë që ishte emocionuar sepse e priste edhe ai këtë moment pas shumë vitesh të thynte rekordin e golashnuesit më të mirë në histori të Kupës së Botës. Në këtë moment po vazhdo. Pastaj përveç Mesit, fanellën e ka nënshtruar edhe trajneri i Argentinës Scaloni, po ashtu Alvarez, McAllister, të gjithë këta kampion bote dhe fanella me të vërtet ka një vlerë të veçantë për mua sepse është një farë trofeu për gjithë karrierën që e kam pasur deri tani për karrierën 17 vjeçare, një farë top i art nëse mund ta quaj për mua është kjo panellë e Argentinës. Sigurisht kam pasur mundësi edhe me kombëtare të tjera që të marrë në shkrimë, por kam dashur dhe kam insistuar që nënshkrimi i Leo Mesit, lojtarit më të mirë në histori të futbollit, të jetë në këtë panellë, e cila ka dhe kartën e Kosovës mbi të, dhe jam i lumtur që sadopak është lajmëruar në fan si Mesit me ble. A tu ka lajmëruar në kush në rrjetet sociale me ble këtë panellë, duke marrë parasysh rëndësinë që e ka marrë njëjta. Ka marrë shumë mesazhe edhe nga kompani të ndryshme, por edhe nga tifozët të cilët janë interesuar ta kenë këtë panellë. Por kjo panellë është ekskluzivisht e imja dhe nuk mund t'jap askujt. Kjo është sigur një trofej personal që e fiton për tërë karrierën, t'ja jepësh dikujt apo t'ja shesësh dikujt. Kjo nuk ka çmim, nuk blehet as nuk shit. Arlend, është raportu për disa probleme në kampin e Portugalisë, me që jeni edhe afër stadionit atje ku sot ka me luajtur Ronaldo. Du me ditë se cilat janë informacionet tua në raport me këto probleme që janë shkaktuar pikërisht si pasojë performancës së Ronaldos dhe cilat janë pritshmëritë tua personale në raport me këtë lojtar. Pra, a mendon se mundet me shënu sot Ronaldo apo mendon se kjo do të jetë dështimi i dytë në kampionatin botëror për te? Është vërtet që ka pasur probleme dhe kjo është vërejtur edhe në ndeshjen e parë të Portugalisë, pastaj erdhën edhe ato komentet e reagimet e João Neves që u kritikuan shumë nga mediumet portugese, por sot Portugalia e ka një kundërshtar jo shumë të vështirë dhe duhet patjetër të fitojë nëse dëshiron që të mbetet në garë për të kualifikuar në një të 16-ën e finalis. Ronaldo du ta ketë sot temi atë shansin e fundit për tentuar ta zë Mesit. Mesi ka ikur shumë larg me 5 gola të realizuar, ndërsa Ronaldo ende nuk e ka asnjë. U vrej qartë në ndeshjen e parë kishte atë presionin për të shënuar gol, por nuk arriti sepse Messi një ditë më herët kishte shënuar e 3 kundër Argentinisë, ndërsa Ronaldo nuk arriti të shënonte asnjë. Dhe të shohim sot çfarë do të bëjë ndaj Uzbekistan. Arlend, shumë faleminderit për këto informacione. Nuk i kam mendën me të lodh ma shumë për arsye se edhe je i lodhën edhe je në udhëtime, por edhe për faktin se e kena mundësinë këtu në Klan Kosova me i pas raportimet tuaja në kohë reale nga Amerika. Shumë faleminderit Arlend, të uroj shumë fat edhe të përgëzoj për punën e jashtëzakonshme që ke bërë. Në këto momente në telefonin të cilin po raportoj tash dhe po shihni pamjet nga Houstoni, e kam të kyçur një power bank dhe kam tentuar që ta bëj edhe një power bank për veti, për energji, për trupin tim, por duket se është e pamundur. Nuk i kena sponsor ata se t'isha kallëzu çka me pi. Gjithsesi, faleminderit që ishe në Kosova Today, shihemi ditën në vazhdim. Përshëndes. Atëherë, me ky është kolegu im Arlend Sadiku, i cili po e përcjell nga afër kampionatin botror që po zhvillohet në 3 shtete të ndryshme, në Kanada, Amerikë dhe Meksiko. Është koha të shkëputemi me një shpicë shumë shpejt dhe rikthehemi flasim për një nga perlat e Klan Kosovës që pritet të vijë shumë shpejt pranë nesh.